Si veprohet kur namazi falet me xhemat, edhe në rendin e fundit është vetëm një person, domethënë janë tu fal saf në farz, ka met një person mbrapa, ose safi është mush edhe s'ka vend më, ose ata janë tu fal, janë plotësu safet e ky ka ardh me vonesë edhe ka met vetëm mbrapa, çka me bo? Ka transmetime që nuk ban njeriu me nejt për arsye se nuk i pranohet namazi, por komentimet e ulemave të këtij argumenti thonë që është për qëllim nëse një person ka vend safin paraprak, por si lloj inati nuk don me u bashku me ta për mendjemadhësi e tjere tjere, thotë unë s'du, unë du vetëm, unë s'përzihem me juve. Kjo është mesele tjetër. Por, më e sakta është që safin duhet me mush të plot, s'ban asnjani me nejt mrapa, me lanë safin e parë thatë, një vend thatë, edhe me thonë po dal mrapa të bashko me ato të bami dy veta. Se ai nuk ka përgjegjësi pse ka met vetëm, edhe safi s'kan përgjegjësi edhe imami, sepse ai edhe pse është vetëm në saf, ai në fakt është me xhemat. Tu fal me xhemat se qaq qashtu ka ardhur situata që ai mu fal vetëm, pra nuk ka përgjegjësi, nuk ka problem, edhe nuk është patjetër që me e prek dikën, domethënë në krah dhe ai me shku mrapa një saf që me u bashku me atë shokun tjetër mos me lënë vetëm. Ma e sakta nuk ka nevojë me e prek, domethënë me kthy mrapa. Kjo është ajo që unë kisha me këshillu edhe do ta preferoja në bazë të asaj që e jap si përgjigje dhe mendoj që është më e qeta, më e sakta. Pra pa kompliku situatën, vjen ai falet aty mrapa, lidhet namaz, nuk ka kurrfar problemi, as imami s'ka nevojë mu ngushtu, as safi i parë s'ka nevojë mu ngushtu, as ky s'ka nevojë, gjithë vazhdojnë edhe çdo sen është në rregull, namazin e ka në rregull, sevapin me xhemat e ka në rregull. Allahu është i mëshirshëm edhe e do lehtësimin.